Rikthimi i emigrantëve drejt vendeve ku ata jetojnë dhe punojnë, vijojnë me përfundim të festave të fund vitit. Nga ana e kompanive, vijojnë lumdrimet e dy fishtat të tragedeve, ndërkohë që autoritetet që operojnë brenda pikës kufitare të transportit detar në vend kanë shtuar masat. Aktualisht, për të shmangur rallët gjatë përpunimit të tragedeve, në funksion janë vënë 26 sportele për kontrollin e dokumentacioneve. Nga porti hyn në vendin ton rreth 60.000 pasagerë, me 20.422 mjete. Rritje e ndjeshme e volumeve të përpunimit të pasagerëve pasqyrohet edhe në raport me të njëjtin periudhë të vitit para ardhës, ku kanë lundruar me tragete rreth 5.350 pasagerë në total, duke shfaqur kështu një rritje me rreth 8.670 udhëtar më shumë se gjatë vitit 2022. Për gjatë kësaj periudhe një mujore, rritja është reflektuar edhe në numrin e automjeteve, trailerve dhe kamionve të përpunimit në terminalin e tragedeve, ku numërohen 13.475 automjete dhe 6.950 kamiona dhe trailera.